Me që po përdorim një fjalë të madhe siç është legjitimiteti, le t'ju themi shqiptarëve farhapur çfarë është legjitimiteti. Se për legjitimitet po luftojmë. Për legjitimitet po përballemi me Edi Ramën. Po I themi që ketë 8 vjet që qeverisë pa legjitimitet. Po I themi që 2017-ën e more me banda me banditë. Ta nxorën përgjimet e dosjes 339, ta nxorën përgjimet manipulimin e zgjedhjes Dibrës të 184-s. Për legjitimitet dhe rikthim legjitimitet, morën masën ekstreme politike ndaj parlamentit të dalë nga këto procese. Kemi thënë dhe I qëndroj që rezultati I shpallur nga KQZ-ja I 25 prillit nuk përfaqëson rezultat legjitim. Kemi thënë që jemi në atë parlament për një arsye, për të rikthyer legjitimitetin dhe demokracinë. Por legjitimiteti dhe demokracia nuk janë thjesht numri njerëzve që dikush arrin të mbledh në një moment caktuar për një çështje. Është procesi. Legjitimiteti buron nga procesi. Sepse në qofse në Shqipëri Edi Rama sjell një numër të madh shtetasish të huaj që nuk kanë të drejtën të votojnë dhe mbush kutit me votat e tyre, kjo nuk e bën një kryeminist legjitim. Sot Partia Demokratike ka patur vetëm një aktivitet politik. Kuvendin kombëtar të thirrur sipas kushtetutës së saj. Kushtetuta jonë, që quhet Statuti I Partisë Demokratike, I votuar edhe me votën e Sali Berishës në 17 korrik të këtij viti, parashikon qartë që sot ka ndodhur vetëm një aktivitet politik I Partisë Demokratike, kuvendi kombëtar I cili ka marrë vendimet me votën e 5.004 delegatëve. Gjithçka tjetër mund të ketë qenë mirë për disa njerëz që kanë dashur të dalin e të shprehen në një mendim, mund të ketë qenë edhe më mirë për konsumin e disa prej kafeneve apo restoranteve ku ka ndodhur prenotime, ka pasur edhe ndonjë dëm, siç më thonë që pas ka pasur një dëm ndaj veturës që merr Partia Demokratike me qira për kryetarin, por në fundit këto janë dëme kolaterale. Dhe e vetmja gjë që mund të them është që të thrasësh referendum, që do sjellësh, do hipësh në pushtet dhe të hipësh në veturën e kryetarit të Partisë Demokratike, është paksa tallje me demokratët. Jam I bindur që demokratët e kuptojnë si tillë. Ndaj, nëse nesër do të kemi një tjetër referendum kundër sekretarit Blinken për ta shkarkuar atë, pas nesër për të shkarkuar presidentin Biden dhe pas nesër ndonjë tjetër referendum të kësaj natyre, të gjithë e kuptojmë që kjo është një tallje madhe. Dhe ndonë se ne kemi bërë ndarjen me të kaluarën, prapë se prapë kjo nuk më çliron nga keqardhja për nivelin kaq poshtë ku ka rënë i zoti i tashloqytyrit referendum. Sot Partia Demokratike ka patur një dhe vetëm një aktivitet, kuvendin kombëtar. Faleminderit 5.004 delegatë.